lavdrimet tona I takojnë vetëm krijuesit të gjithësisë. Paqja, shpëtimi dhe salavatet qofshin mbi më të dashurin ton Muhammedin alayhi salam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër musliman. Periudha më e mirë, më e artë prej periudhave që njeriu I ka lënë është periudha e rinisë. Ku mendja është e kthjellët, trupi I fortë, energji plot për të mund njerit të arrijë këtë botë shumë gjëra. Prandaj edhe jo rastësisht bota, po dhe pse është kriju njeriu, gjërat I mësohen njeriu prej zvoglimi. Kur është I vogël, duke u rit, duke marr, duke u mësu. Sepse kulmi kur njeriu arrin energjinë e tij të plot, është kjo e rinisë. Dhe shokët e pejgamberit alayhi salatu wassalam këtë periudhë e shfrytzuan si është më smirti. Duke marrë nga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dhe duke bartë të tjerët. E ditën shumë mirë se këtë çka mund të arrish në këtë botë është në këtë moshë. Dhe maksimumin që mund të japish njerëzimit botës është në këtë moshë. Një prej shokëve të pejgamberit alayhi salatu wassalam ishte I tillë, I cili mori nga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dhe ja përcjelli botës. Ky është Mus'ab ibn Umair. Një djalosh I cili kishte një jetë krejt ndryshe në familjen e tij nga moshatarët e tij që kishin në Mekë. Jetonte në luks, në të mirat e kësaj dynjaje. Këto të mirat cilat ja ofronin prindët e tij, baba dhe nana. Sa që thuhet se ati edhe gjërat cilat nuk ishin sezon nga ushqimet I vinin. Aq ishte luksi I madh familjen e tij, por erdhi diçka që ja ndryshoi këtë jetë atina. Erdhi Islami. Erdhi dërguari I Allahu xhalla shanuhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhe me ardhin e tij jeta e Mus'abit filloi të ndryshoj. Filloi ta le luksin. Dhe u bashkua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhe ishte prej të parëve që besoi në Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shkonte në shtëpinë ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam I mësonte shokët e tij, shtëpinë e Erkamit. Mori mësimet e para aty. Dhe ato gjitha ato mësimit që I mori ishin të fshefta. Nuk e dinte nana ati as rrethi ku jetonte. Por kjo fshehtësia e tina nuk I zgjati shumë. Dhe një ditë u zbulua. U zbulua sa ai kishte besuar në Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhe nana ati bashkë me ata, kushërit që kishte, e morën Mus'abin radiallahu anhu dhe e mbyllën. Në mënyrë që mos të merë mësime nga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dhe me këtë filluan vujtjet e Mus'ab ibn Umairit radiallahu anhu. Pas një jetë me luks, tash filloi një jetë me vujtje. Vjedhur azi, sheftas iki nga shtëpia, si shumë musliman dhe u drejtun për në Etiopi. U vendos aty, po I shkoj një lajm I rrajshëm se me kjo është bë muslimane. Një bë musliman. Dhe ai bashku me shokët e tij kthehet. Por nuk del ashtu.
për me fillu vujtjet, tash edhe më të mëdhaja. Saad ibn Malik, një prej shokëve të Resulullah sallallahu alaihi wasallam dhe shokëve të Musab ibn Umerit, transmeton thot, kur u izolum në Leçitën, as nuk kishin për të ngranë, sa që trupat ton u dobësun tepër. Po mos shumti që vujti dhe mos shumti që u dobësu ishte Musab ibn Umeri, i cili më herët, pra në rini ti, edhe si i vogël, nuk kishte atë fat që shumë njerëz që kishin Mekë ta shionin fukarallëkin, dvuanin, e në një formë tishin të ushtrum ndaj varfrisë. Por ai që kishte atë luks, kjo skamje tash, ato e mundoj mas shumti. Sa që transmeton pra Saad ibn Malik dhe thot, likura e ti, Musab ibn Umerit filloi të binte, sikur se gjarpi kur e ndron likurën. Nga ajo që nuk mund të përballonte. Trupi i tij nuk e përballonte. Por ai së bashku me shumë tjerë ja dolën. Dhe erdhi një ditë që të marrin rrugën e hijretit, migrimit. U erdhi leja nga ana Allahu xhalla shanuhu të lëshojnë atë vend. Dhe i pari i cili, për të parve, i cili mori këtë rrugë, ishte Musab ibn Umeri. Por ishte i pari si një ambasador i Resulullah sallallahu alaihi wasallam që shkon me një vend. Jo si ambasador të sotit, po folim si ambasador të Resulullah sallallahu alaihi wasallam, të cilët ka shkonin bartnin islamin. E jo si ambasador të sotit, cilët ka shkojnë, dim se shka bartin ata me veti. I zanë edhe të pintën për rrugt e krishteteve të ndryshme. Shkoj si ambasador, po dhe si mësues i parë në Medinë. Dhe ajo energji e këtij triu dha frytet e veta. Në dorën e Musab ibn Umerit u ban shumë njerëz të mëdha, u dorëzuan para tij dhe u bën musliman shumë njerëz të mëdhej të Medinës. Një prej tyre ka qenë Saad ibn Muadh, i cili ishte pretendent për të bën mbret në Medinë. E më pas filluan grupet mëdhaja. Dhe me këtë timbesin ati meritat e përhapjes si dini në qytetin e Resulullahi sallallahu alaihi wasallam, i cili do të bëhet më vonë. I la të gjitha ato të mira që kishte në Mekë për një arsye. Sa e dinte se këto të mira cilat njeriu i ka në dorë, i posedon këtë botë, janë jetë shkurte, janë të përkohshme, nuk janë të përhershme. Prandaj heki dorë nga këto për zgjedhur ato që janë të përhershme në botën tjetër. Po nuk ishte kulmi sakrificës ti kjo. Do të shohim se ai për këtë din dha dhe më shumë. Çfarë ishte ajo? Ishte ajo që më shumë të na dhimbte të gjithëve jetën. Kur Resulullah sallallahu alaihi wasallam migroi, bëni hijretin për në Medinë, filluan sulmet nga gjitha anët për të rrezuar Resulullah sallallahu alaihi wasallam dhe atë grup të parë të muslimanëve. Ishte lufta e Bedrit, e para e dyta, mande ishte lufta e Uhudit. Në gjitha këto luftra ishte pranë Resulullah sallallahu alaihi wasallam për ta mbrojtur. Kurse Allahu xhalla shanuhu kaç i kishte dhënë ymër që të jetonte deri në këtë moment kur u shpartallun muslimanët. E dim betejën e Uhudit si ka ndodhur. U shkepën mas plashkës. Hyni Khalid ibn Walidi prej një zone nga mrapa dhe i sulmoi muslimanët. Mbet Resulullah sallallahu alaihi wasallam vetë me pak njerëz që rrethonin ata, jo prej tyre ishte Musab ibn Umeri. Vdiq duke mbrojtur Resulullahin sallallahu alaihi wasallam
me gjithat luks dhe atë pasuri që kishte, po të regon Abdurrahman ibn Aufi, njëri prej 10 vetave që Rasulullah s.a.s. me ka përgëzu me xhennet, prej kësaj dynjaje, për këtë botë. Po transmeton, po thot, i morëm shahidet për t'i voros. Edhe e gjetëm Musab ibn Umairin. Thot, vallahi, ai ishte më i mirë se unë. Për Musabin. Por thot, me gjitha ato të mira që i kishte shpinë e vetë në Mekke, kur e morëm t'a vorosim ata, ndodhi dhe kja. Nuk kishim tesh qefin për ta mbuluar ata të tërin, këtë trupin, prej në kokë e majtë gishta. Por shka ndodhte? E kishte thot një paltë. Kur e mirim në atë paltë, një qonim në kokë, ju zbulonin kantë. Kur e lëshonim poshtë e kantë, ju zbulon të koka. Me gjithat luks, ato të mira që kishte atje, i la për t'jarë një moment ati, sa që dhe kur të vëroset, mës t'i gjindet qefin. Gjithë këton që e bani Musab ibn Umairi, radhiyallahu anhu, ishte ajo çka kur ëmbëlsira e imanit hin në shpirtin e njeriut, në zemrën e tij. Gjithë shka në këtë botë bëhet e thjesht. Gjithë shka në këtë botë bëhet e thjesht. Edhe i tillë ishte Musab ibn Umairi radhiyallahu anhu, i cili për neve që një shembull që duhet pasuar ndjekur rrugën e tij. Sa do që neve ne në jetën tonë ballafaqohemi me probleme, telashe, halle, familje, në rrugë, në punë, në shoqëri përgjithësi, duhet kujtojmë jetën e sahabëve, shokët e Resulullah sallallahu alaihi wasallam, si përballuan ato. A thuaj kemi neve më të vështira? E kemi babën edhe nanën që na pengojmë të falem? Apo të besojmë, si ku që kishte Musab ibn Umairi? Apo e kemi neve ato vujtje sa që likurat në bjerë? Jo. Prandaj, kemi Allahu Gjellëshanu falëndërues për këtë dinë dhe t'japim maksimumin ton për të arritë kënaqësinë e Allahu Gjellëshanu në botën tjetër.